Kryetari i Komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, sot në një konferencë për media ka bërë të ditur se javën e ardhshme do të hapet konkurs ndërkombëtar për projektin e sallës koncertale. Ahmeti në këtë konferencë ka treguar që objekti i sallës koncertale do të jetë i shtëpia e mallrave Gërmia. Adaptimin e kompleksit Gërmia për nevojat të sallës koncertale. Pas shumë vitesh diskutime, më në fund kanë nisur procedurat për projektin e shumë përfolur për sallën koncertale në Prishtinë. Objekti që njihej si shtëpia e mallrave Gërmia, që dikur ishte një nga objektet më të veçanta në kryeqytet, sipas kryetarit të komunës së Prishtinës, Shpend Ahmetit, do të shëndrohet në sallë koncertale. Shtëpia e mallrave apo siç njihet ndërtesa e Gërmisë, është një ndërtesë që cilën ne që mirit Prishtinë kujtojmë si ndërtesa e parë me ato shkallë të lëvizse me eskalator dhe po ashtu me këtë fasadën që është fasadë industriale, sepse kjo ndërtesë ka qenë ndërtesë repete, ndërtesë që është e njëjtë në disa vende në ish Jugoslavi, e një arkitekte të re, e cila i ka dizajnu këto ndërtesa dhe pastaj e ndërtu në shumë qytete. Për kundër ati debatit se a ka vlerë të trashëgimis, apo nuk ka, edhe pse me legjë neve nga ka kalua jo kosë, pse ka qene vendosur në listën e përkoshme të trashëgimis, ato mund të mbojnë vetëm një vetë Ministria Kulturës, tashma e kemi kalua ato, por me gjithat ne kemi vendosur që ndërtesën ta ruajnë. Dhe për nevoja të komunës së Prishtinës, ne sot po e hapim konkursin për ta adaptuar këtë ndërtesë dhe ndërtesat për rreth në sallë koncertale të komunës së Prishtinës. I pari i Prishtinës, Shpend Ahmeti, tha se në konkursin ndërkombëtar janë përcaktuar specifikat që duhet të përmbahen konkurentët. Do të shpallet gjatë javës së ardhshme dhe do të jetë i hapur për 75 ditë. Do të kenë të drejtë të aplikojnë të gjithë arkitektët e interesuar qoftë nga vendi, qoftë ndërkombëtar, dhe po ashtu edhe juria do të jetë juri ndërkombëtare, me idejnë që këtë ndërtesë ta kthejmë nga një ndërtesë e vjetër që mund të ketë vlera të trashëgimisë kulturore në një landmark building apo një ndërtesë ikon në Prishtinë, cila edhe i ka, kisha me thonë, shenjat e së kaluarës, por në fakt edhe shikon ka e ardhmja. Ka tashmë plot konkurse në për Evropë të cilët e ndjekin këtë shembull, pra ne ndërtesën e ruajmë, por nuk e kufizojmë kreativitetin e arkitektëve. Ajo që ka duhet të them është që konkursi është për dy sala. Sala e madhe, e cila dikun parafërsisht i ka 800 ulse, dhe sala e vogël, apo që po e quajmë ne jazz sala, me 200 ulse, që parashihet në një pjesë tjetër të objektit ku do të mund të mbahen koncerte më të vogla. Në konkurs janë të parapame të gjitha parametrat që arkitektët duhet të kenë parasysh, përfshi akustikën, muret, dhe po ashtu i kemi potencu të gjitha faktet që kanë bëjnë me faktin që kemi një kolektor për fundi ndërtesës që është i Velushës, pra gjitha ato janë të inkuadrume në informatën të cilët arkitektët do të kenë. Ahmeti foli edhe për emrin e kësaj sale koncertale e cila pritet të përfundoj brenda 2 vitesh. Në qofë se kjo ndërtesë na kushton në fund 10 milion euro për të renovuar dhe adaptuar, besoj se do të kemi nevojë për Komisionin Evropian për ndihmë jashtë ose do të na merë 3 vjet për ta ndërtuar. Në çështë kushton dikur rreth 5 milionë euro, besoj që do ta mbulojmë si Komunë e Prishtinës dhe do ta mbajmë në porositë tonë të plot dhe do ta quajmë Salla e Koncerteve Gërmia, duke ruajtur kështu trashëgiminë. Nëse Pahiri e financon Komisioni Evropian, do ta quajmë Salla Evropa. Por artistët e artëdashësit kanë pas pritshmëri edhe për ndërtimin e teatrit të operas dhe baletit. Lokacioni i ndarë dikur për këtë projekt pranë fakultetit teknik, sipas Ahmetit, nuk do të jetë vendi ku do të ndërtohet teatri i operas e baletit. Shef, Ministria Kulturës i ka shpenzu 2 herë nga 1 milion euro për konkurs. Një herë ka qenë duket në periudhën e LDK-s dhe PDK-s, dhe tash së fundmi, kur e ka marrë detyrën, Ministra Vlora Dumoshi vetë se e ka pas projektin gati, pas një tenderi prapë për ndërtimin e saj. Mirë po në të njëjtën kohë, Komuna Prishtinës, me qenë se ajo prej vitit 2005 nuk është shfrytzu si lokacion i cili ja ka nda si lokacion, ne kemi pas një grop të hapur aty për 3 vite që na shkaktoi edhe probleme shëndetësore dhe kemi vendosur me e mbyll. Dhe po ashtu kemi vendosur me vazhdu me planifikimin tonë. Planifikimi jonë ka qenë me Universitetin e Prishtinës, me cilin për shkak të nevojave të Universitetit të Prishtinës dhe protestave të vazhdueshme të studentëve të FSHMN-s, të Fakultetit Ekonomisë,
ne kemi vazhdu me e zbatu planin original të Prishtinës të vitit të viteve të 70-ta, ku parashihet zgjerimi i kampusit universitar në atë pjesë. Dhe ajo ka mbet veç edhe një votë në kuvend, sepse dy vota si pas ligjit i ka kalu, i kemi pas diskutimet e fundit dhe në mbledhjen e radhës del votimi i fundit për ndërtimin e tri ndërtesave të reja të Universitetit të Prishtinës në hapsirën ku ka qenë para parë për para Pallati Operës. Unë i kam thënë edhe ministrë Lora Dumoshi, e cila e më tha që ne kemi bo projektin dhe duhet të ndërtojmë aty, në mandat temin, jo, sepse tashmë i kemi fillu krejt diskutime dhe i kemi përfundu me Universitetin e Prishtinës. Në që se qeveria do në mu marrë vesh me Universitetin e Prishtinës që ata mu shvendos dikun tjetër, le ta bojmë. Por, zotimet që ja kemi dhonë universitetit, do t'im bojmë, do në mendej se zhja ma e mirë është aty të ndërtojt zgjerimi i Universitetit Prishtinës. Kujtojmë se premtimet për salën koncertale dhe teatrin e operas e baletit Ibrahim Rugova kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë në diskursin e pothuajse të çdo qeverie në Kosovë. Komuniteti artistik gjithmonë është shprehur optimist për secilën iniciativë të deritanishme në këtë drejtim, por që optimizmi i tyre zgjaste deri te ndrimi i qeverive apo ministrave të kulturës.